Fillimisht Sheikh Albani, po jap shembull e Sheikh Albani, meqense domethënë është me origjinë nga Shqipëria dhe ka bërë një punë të madhe për gjallërimin e mësimeve të Islamit në gjithë botën islame. Sheikh Albani rahimahullah filloi të ftonte njerëzin në sunet. E të ftonte bidatin, ftonte tauhid, ftonte shirkun, njihej kështu të gjithë Sirin, edhe në venet arabe. Filloi të gjallëroi puna e sunetit dhe tauhidit në Siri, në Jordani, në venet arabe. Po edhe dietarët e tjerë krahas tij kanë bërë këtë punë. Mas një 30-40 vitesh, punë që kishin bërë këta dietar, dalin ca rob tjerë. E thon këtu s'po e boni tamam punën e ftimit në Kur'an dhe Sunet. Pse? Sepse nuk po boni qafira. Ka njerëz janë qafira, ju s'po i boni qafira. Dhe ka punë që janë kufër dhe ju s'po i boni kufër. Tani filloi një luftë brenda. Deri tashmë dietarët e ummetit ishin duke marrë me bidatçit, me sufit, me ata liberalët për gjallëru punën. Tashmë lindën dhe disa njerëz nga brenda, të cilët nuk i kishin menjen me punu me bidatçit e me njerëz që adhurojnë varret, po i kishin menjen me sulmu dietarët e ehlis sunetit, duke akuzuar si murxhia. Në fillimet e thirrjes, shumë kush mund pretendonte për Sheikh Albanin se ky njeri, po sikur dalë një ide ekstreme ka për ta përqafu. Menonin që është njeri ekstrem, nga që ftonte në sunet, ftonte bidatin, ftonte në tauhid, thoshin çdo lloj ide ekstreme, ky do ta qesh këtë njeri të parën që ta përqafojnë. Po ç'ndodhi kur dolën murxhiet? Sheikh Albani, kur dolën xhavarixhit ose kur dolën ata njerëz të tekfirit, Sheikh Albani rahimahullahu bën riball. Aja qëndroi me Kur'anin dhe me Sunetin. Vërtet kam luftuar bidatin, kam luftuar kufrin dhe shirkun, dhe kam quajtur qafira ata që ishin qafira, po musliman nuk i quaj qafira. Dhe ato punë që janë kufër nuk i bëj kufër. Se Sheikh Albani kishte lexuar librat e historisë, Sunetit, librat e akides, dhe e dinte se kush ka qenë qëndrimi i sahabeve ndaj xhavarixhve dhe ndaj murxhieve. Edhe kështu qëndroi në një mënyrë të palëkundur kundra xhavarixhve të kohës së tij, Allahu mëshiroft. Dhe normale që ka pas akuza, kanë bërë libra kundër Sheikh Albanit. Libra kundër Sheikh Albanit që ky njeri vërtet ka dijen sunete, dijen hadithe, ka kështu, po ky ka devijuar punën e imanit. Se ky nuk qun kufër atë që është kufër, dhe nuk bën qafira ata që janë qafira. Dhe krijuan mjaft amulli. Normale që kjo fillimisht e ka dëmtuar Sheikh Albanin. Pse? Sepse për shembull, në ndonjë vend kishte nxanës, shkuan këta i morën, i bën për vete. Se me ndjelehtet, ata dolën kundra Ali ibn Abi Talibit 15.000 rob. E çfarë do të thoshte për njerëzit pas tyre? Por ama Sheikh Albani, kështu janë dietarët rabbaniyin. Ata vetë flijohen për triumfimin e parimeve. Sikur 1 milion rob t'i ketë përpara. Dhe gjithë t'ikin njëri pas tjetrit, ai nuk bën lëshim ke parimet. Parimet për të kanë përparësi. Dhe Sheikh Albani, Allahu më shoh, Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymin e tjerë kanë qenë të tillë. Edhe u larguan shumë për këtyre tekfirave, këtyre ekstremistëve. Sheikh Albani absolutisht ka qenë njëri që lavdratat dhe sharjet për të ishin njësoj. Si ta shaje Sheikh Albani dhe ta lavdroj për të ishin njësoj. S'kisha ai se drejt. Edhe kështu vëllezër çfarë ndodhi? Këto njerëz që kërkonin të bënin mretni brenda xhamatit sakt, dhe të bëheshin kryetar kësaj mretnie për të fituar famë, për të rënë rrugës shkurt. Sepse të punosh për shembull, siç e bën Sheikh Albani, të merrte librat e Sunetit, ka punuar 60 vite për klasifikimin e haditheve. Duke shkruajtur libra në fiqh, libra në akide, kështu me radhë. E duke udhëtuar vend për vend në Siri, duke mbajtur ligjërata e mësime, kjo është shumë e gjatë. Se duhet me punu një shekull. Ndërsa të shpallësh njerëzit kafira, e të nxjerrësh ca punë që nuk janë kufër, e të përpiqesh domethënë që të demaskosh njerëzit që janë duke punuar, kjo është shumë e thjeshtë, shumë e lehtë. Është shumë shkurt për spikat. Dhe e çuditshme është se këta njerëzit që pretendojnë domethënë kështu domethënë se dietarët e Sunetit kanë devijuar rrugën, që kanë pretenduar me fjalë, të gjithë yataqammasuna shakhsiyat Ibn Taymiyah rahimahullahu taala, pretendojnë që janë Ibn Taymiyah e kohës së tyre. Dhe këta janë me mira. Në çdo vend, Pakistan dikush pretendon që unë jam Ibn Taymiyah e kohës sime. Në Algjeri një 10-ra, në Marok 10-ra, në Egjipt, në Siri e kështu me radhë. Po Ibn Taymiyah ka qenë në shekullin ka qenë para 6-7 shekullit dhe ka vdekur Allahu mëshiroft dhe Zoti e di domethënë, po
me sa duket nuk ka për të lindur më nana njerëzit Ibn Taymija, Allahu më shiroft. Se të pretendosh që Ibn Taymija dikush, domethënë aty në Kosovë, ndodhi një problem, e morën në burg një ca çuna me fjalë. Ato problemet i kanë sa ju vet. I morën në burg, po atje domethënë duke qenë se janë këta të këforit, e shqyrtuan çështjen e tyre, burgjet i kanë luksoze, kushte më të mira se sa në shtëpi. I majtën ja 10 ditë në burg, edhe i nxorën ta. Çfarë shkruajnë në internet? Mu më kanë çuar një email, se kam lexuar vet, po më kanë çuar një email çfarë shkruajnë në internet. Aty shkruante domethënë më kujtu Ibn Taymija. Më kujtu thoshte Ibn Taymija, se Ibn Taymija ka qenë në burg, ka vujt në burg dhe ka vdekur në burg, Allahu më shiroft. E thot, kur isha në burg, më kujtu Ibn Taymija, vujtjet e Ibn Taymijas për përhapjen e fesë dhe kështu me radhë. I duke vetë Ibn Taymija, çfarë është kjo vëllezër? Ky është vetë mashtrim. Punon shejtani me këta njerëz, thot bëhu Ibn Taymija. Spikat si Ibn Taymija. A e shef çka ka ndodhur me Ibn Taymija? Ibn Taymija nuk i kishte mendjen spikas. Ibn Taymija kishte mendjen të ftonte bidatin e kufrin. Ibn Taymija thot, ata të cilët janë pranë meje e din shumë mirë që unë jam ndër njerëzit më të kujdesshëm në tekfirin e muslimanit. Nuk nxitohem ta bëj qafir muslimanin thot. Sepse unë e di se Allahu ja fal gabimin këtij ummeti. Lexoni këto thënë Ibn Taymijës në librin Studimet dhe Fetva në kapitullin e tekfirit. Ibn Taymija ishte shumë i vëmendshëm. Ibn Taymija ibn Makhluf al-Maliki, që kishte kundërshtar dhe lejonte edhe ca punë që janë shirk, nuk e ka bërë qafir. Se thoshte ka një interpretim ky. Kundërshtar Ibn Taymija nuk i bën dash kollaj qafira. Zoti na ruaj. Ibn Taymija rahimullahu taala për disa shekuj me radhë nuk luftohej, edhe nuk njihej. Në kohën tonë ka pas triumf vepra Ibn Taymijas, Allahu e mëshiroft. Është me të vërtetë një dietar kolos. Por ky është problemi domethënë. Çfarë është këto ndjenja vëllezër, janë ndjenjat e vet mashtrimit. Ndjenjat e vet pëlqimit, ndjenjat e spikatjes. Zoti na ruaj. Normale që këto ndjenja mund të lindin ke muslimani, ke gjithë secili mund të lindin, sidomos tek ata që punojnë për fenë e Zotit. Por ama duhet i luftojnë vazhdimsi, se shejtani punon. Në vazhdimsi duhet i luftojnë këto ndjenja, sepse ato janë shumë të rrezikshme.